Ditën e sotme po qarkullojnë emrat e banorëve që pritet të futen në Big Brother VIP Albania, e cila starton në 20 dhjetor. Emrat më të lakuar që pritet të ndezin debatet janë dyshja e ish moderatoreve Enxhi Nasufi dhe Neada Muçaj, të cilat përfliten se do të hynë pas një konflikti të bujshëm mes tyre. Lista vazhdon me emra të njohur të ekranit dhe muzikës, të listuar më poshtë. 1. Kristi Lamaj, këngëtar. 2. Hilda Kërtalli, content creator. 3. Rene Refo, content creator. 4. Vitmar Basha, këngëtar dhe instrumentist. 5. Robert Aliaj Dragot, artist i njohur dhe babai i ish finalistit Kristi. 6. Angela Martini, modelja e famshme, ndonëse mbetet një emër me pikëpyetje për shkak të jetesës luksoze. 7. Eugene Plovishti, aktor i humorit në Portokalli. 8. Ardi Murataj, moderator. 9. Sabina Mete, moderatore. 10. Ina Pashullari, moderatore. 11. Lore, Lorelana Karoshi, këngëtare. 12. Valer Kolnika, ish banor i Big Brother të thjesht. 13. Kleoniki Deliorgji, modele dhe ish miss. 14. Jori Mersini, merret me fushën e imobiliareve. Një moment prekës i kësaj liste mbetet emri i këngëtarit të ndjerë Shpat Kasapi, i cili ishte konfirmuar zyrtarisht nga Top Channel si banor i këtij edicioni, por fatkeqësisht u nda nga jeta pak ditë para nisjes. Na mbetet të shohim nëse këto do jenë banorët zyrtar të Big Brother VIP Albania.